ce gagne. Ama, shko të avat të në tipin nashë të cavlur. Muzëru është. Je bono. Ha? E mai? Po me, me sa ta. E në qatë shumë. Me të lujtër? Me në qese. O, kja shumë për qësë të parë? Ishë ma të gjenë qashë. A hupët? Barabar, 4-4. Vap. Po, me kësha i vaj fitam, për s'na kujtë. Po. Nga trave, referje, u lithu, no e. Ajo, ajo, u lif, no, pa jo, jo shëndhoj një beparat, ajo, ajo, bomlicin i dritone. E shkrajt, e jenë vetë një bomlicin. Qëlla. O, vlej, a mund të akma nash? Sina. Se s'kom nerva ta ta ba, maj taj ma ba... Vët një herë, ma për një. Oh, good. Oh, good.
Mas, haide! Betim bastoni. Beti o să dai ai. Adrian. O Adrian. Te ce ți luam, nu ca de? Saș cu celoi sot. Ei! Ești mai master! Adrian, în gol! Bravo! Haide! Bravo! Ești Giraldi! E, întreți să spună? Adrian, ce-am vă îndoriți? Ce-am vă? Haide, ce-l luăm pe față? Păr ce-a ta și-l luăm? Adrian, ruhe gol der, ruhe schön, hat er Jan. Dali! Adrian, mă aștept, Emrăs. Adrian, ce lua așa-i? Ei,
Hajde Aldin. Kuşkeş ima de. Kuşkeş. Ne Aldin? Pietro c'è dietro. Ma se il Scioini c'è già bravo. Ok, bravo Ben. Sono gli altri là. Ben, chat Maxul, mo se li sciò. Grippi caro. Verdi Mafel, Verdi. Erdi! Bravo! Bravo! Bravo, super! Fidget!